Super Plus Verdudin, kemi parë gara, makina luksu, super të shtrejta, super të shpejta. Kemi njohur njerëz të rinj së bashku me pasionet e tyre të ralla. Unë sërse marrve shumë nga makinat, megjithatë ajo makina pa timon ishte fantashkencë fare. Asu nuk është se marrve shumë nga ndërtimi, po di them që me zhndërimin e jetës njerëzve që i bënin në fakt duke ofruar një streh të re, mund të jepni mundësi shumë të tjerëve që të kenë pasione, se pa një streh nuk mund të kesh pasione. Atëherë, ta ngrejmë këtë dolli për pasionet dhe të urojmë të gjithëve që pasionet e 2020-s të kenë një shtëpi të re. Gëzuar Rudi. Gëzuar. Zemra jote, unë prap të vija, gjithë jetën ti me moj, atë historia. Më të më qëmi, më të më shpirti, pishma nuk kur si jam po, këtë të ati shpirti. Nuk të haroj, se kur të shoti, syni më qesh, në kam dashë do të du. Sa të kem jetë, se kur të shoti, syni më qesh. Co pa bërë e zemrën, ti co pa bërë e zemrën. Zemra jote, unë prap të vija, gjithë jetën ti me moj, atë historia. Më të më qëmi, më të më shpirti, pishma nuk kur si jam po, këtë të ati shmirti. Nuk të haroj, se kur të shoti, syni më qesh, në kam dashë do të du. Sa të kem jetë, se kur të shoti, syni më qesh. Co pa bërë e zemrën, ti co pa bërë e zemrën. Zuar, kënaqësi për mua të jem me këngëtarën e madhe Valbona Mema. Kënaqësi dhe imja. Dua të të pyes, çfarë pret nga ky vit? Viti 2020 pres vetëm të mira, mbarësi, shëndet dhe vetëm buzëqeshje në për gjithë familjet shqiptare. Ju dua shumë, gëzuar dhe inshallah është një vit i mbarë për gjithë ju. Rej, kënaqësi. Çfarë pret dhe ti për këtë vit? Pret që të jetë një vit i begat. Me ndoj që sa më shumë muzikë të kemi, sa më shumë harmoni, sa më shumë lumëturi të gjithë së bashku dhe tjetë një vit i qetë për ne mbi të gjitha në aspektin familjar edhe aspektet profesionale. Bravo.